Përshëndetje, sot ndodhemi në zonën e Shëngjinit, në një distancë nga deti vetëm 200 metra larg detit dhe jemi këtu për t'ju prezantuar dhe për t'ju njohur me një kompleks goxha të rregullt, me ashensor, me administrim të rregullt dhe me parkim falas gjatë gjithë vitit. Sot jemi për t'ju treguar një apartament 2 plus 1 të ndodhur në katin e 8 me ashensor dhe me pamje nga deti. Hajdeni ta shohim. Atëherë, siç futemi, kemi pjesën e dhomës së ndenjës së bashku me ambientin e gatimit në cep Dhe nga ana e djathtë sapo hyn kemi pjesën e tualetit, i cili është gjithashtu gati dhe nuk mungon asgjë, pra mungojnë vetëm mobiljet. Nga njëra anë kemi njërën dhomë të gjumit, e cila gjithashtu ka dhe pamje nga deti. Distanca nga deti rreth 200 metra. Më tej kemi pjesën e dhomës tjetër, e cila ka dhe një dalje në ballkon. Po ashtu edhe dhoma ndenjës ka dalje në ballkonin e apartamentit. Po ta shikoni, kompleksi poshtë ka një hapësirë goxha të madhe për pjesën e parkimit, e cila është një facilitet shumë i madh, sidomos gjatë verës që kemi shumë makina. Ky opsion apartamenti disponon 75 metra katror totale dhe është në shitje për një çmim 90.000 euro me këtë pamje nga deti. Për gjithë ju që interesoheni, mos hezitoni të na kontaktoni.